Kur na nderrë 2 javë nga tërmeti shkatërrimtar 26 nëntor 2019 dhe kur vijojnë pasojat e izolimit të COVID-19, Kryebashkia ka në detyrë Durrësit. Emiria Nasako ka vendosur të shpenzojë para të buxhetit për të blerë lule dhe pemë dekorative. Në faqen zyrtare të Agjencisë së Prokurimeve Publike bëhet e ditur se kjo kontratë ka një fond limit prej 83 milion lekësh, me të cilat është menduar të merren mbi 30 lloje pemësh dekorative. Në lidhje me këtë hap të ndërmarr nga autoriteti vendor I qytetit Bregdetar, ka reaguar dhe kryedemokrati dursak Ferdinand Xhaferraj, duke publikuar një status në rrjetin social Facebook. Familjet ngrysen në çadra, Bashkia Durrës jep 100 milion lekë jorgove të Rilindjes, shkruan ai, duke vazhduar. Në një kohë kur shumë familje ngrysin ditët në përçadra si pasojë tërmetit që rrafshoi shtëpitë e tyre, Bashkia Durrësit e sheh të arsyeshme që t'i jap pagar 100 milion lekë gruas Agim Kajmakut. Ky I fundit u caktua nga Rilindja për të drejtuar Bashkinë e Vorës, por pas akuzave të opozitës u konfirmua edhe nga autoritetet greke si I dënuar për falsifikim. Bashkia Durrës organizoi tenderin me objekt blerje të pemëve dekorative. Në tender rezulton se ka marrë pjesë vetëm kompania AME 2020. De facto, ky është një tender pagar, ku firma konkurruese ka ofruar blerën 82 milion lek të reja pa TVSH, ose rreth 100 milion lek të vjetra me TVSH. Për më tepër, blera e kompanisë fituese është thuajse e njëjtë me fondin limit të tenderin, përkatësisht gati 98.4%. Duke marrë në konsiderat të gjitha këto, arrim në konkluzionin se një pjesë e madhe këtyre parave nuk përfundojnë për lule dhe pemë dekorative, por shkojnë drejt në xhepat e jorgove të Rilindjes. Përfundon postimi I drejtuesit të Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferraj.